prestigjosja Forbes ka dedikuar një artikull për zhvillim teknologjik të Kosovës, duke konsideruar si një shembull angazhimin e të rinjve në këtë sektor. Kosova nuk është vetëm vendi më i ri në Evropë, si ka shpallur pavarësinë e saj në shkurt të vitit 2008, por është gjithashtu një vend i dominuar tërësisht nga të rinjtë. Me një moshë mesatare 26 vjeçare, ajo ka popullsinë më të re nga 10 vendet evropiane, ku mosha mesatare është afër 40 vjeçave. Të jesh në një vend rinor sigurisht ka përfitimet e veta në epokën digjitale, të kesh një popullsi të re jep avantazh të konsiderueshëm, ndërsa fuqia punëtore e vendeve tuaja konkurrente plakët dhe ngatasohet, popullsia juaj është në vitet e saj më të mira të punës. Për sa kohë ka njerëz me kreativitet, do të ketë gjithmonë risi, takojnë çdo vendi dhe bizneseve të ti, ti pajisin të rinë me mjetet të burimit e duhera për t'i kthyer realitetet e tyre në realitet. Një ekosistem mbështetës është domosdoshmëri për industri të suksesshme të teknologjisë. Kosova është një shembull i shkëlqyer në këtë, pasi këto fonde dhe qendra inovative mund të marrin pjesë të madhe të kredive në sektorin e rrugësuar të TIKs, pra TIK në Kosovë, ajo që është vërtet e jashtëzakonshme në lidhje me këtë startup, është ato ndonjëherë udhëqe nga supermarkës më të rinj se 20 vjeç, të cilët vinë me ide dhe angazhohen për të. Ata kanë një gatishmëri për të ndërmarrë rreziqe supermarkëse dhe për të zgjidhur problemet.